Texas, pse Trump e bëri këtë gjë. Tani, në Amerikë është i grup që janë votues të mëdhej Trumpit që janë evangelistët kristian amerikanë, që janë pak radikal. Ata janë 1/5 e popullsisë amerikane. 80% e tyre kanë votuar Trump. Dhe ata në konceptin e tyre, pra Trumpi bëri një zgjidhje elektorale të brendshme. Kjo është The New York Times, Washington Post, e lexon kudo. Dhe 80% e tyre kanë votuar Trumpin. Ata thonë që dhe e quajnë Izraelin dhe Jeruzalemin si vend të shenjtë. Sa Amerika është shumë fetare. Pra janë votues. Republikanët, një pjesë e madhe të votuesve që kanë votuar Trumpin janë mund të them bafrik radikal fetar. Dhe ata thonë që pa u stabilizuar Izraeli, pa u bërë Jeruzalemi shtet, nuk zbret Jezusi. Pra e kanë në konceptin e tyre fetar. Dhe ai ka bërë një hap të mirë elektoral pozitiv politikisht brenda Amerikës. Pra Trumpi ka mbajtur një premtim të brenda amerikanëve. Në dimensionin e politikës jashtë amerikane ka një kompleks, sepse profesionistët e vjetër, diplomatët e vjetër amerikan janë problematik. Pra, sepse Nick Robertson thoshte që asnjë diplomat në botë nuk e mbështet